Nuk jeni më të huajet të jashtëm, por bashkë qytetarë të shenjtëve dhe pjestarë të shtëpisë Perëndisë. Vargu i 19 i apostullit. Të mëdha dhe të paçmueshme janë për njerëzit frytet e ardhjes së Zotit në tokë dhe të sakrifikit dhe të sakrificës së tij çliruese. Dy nga këto fryte na paraqet sot apostull Pavli në tekstin apostolik që dëgjuam. E para, uniteti i njerëzve. Vëllezër, thot, Krishti është themeluesi dhe kryetari i paqes sonë, sepse pajtoi dhe bëri një trup shpirtëror, ju denjt dhe i dhujtarët. Zoti e rëzoi dhe e zhduku murin që ishte midis këtyre dy popujve dhe i ndante, një mur të cilin e krijoi gardhi i ligjit, domethënë, zhduku armiqësinë dhe kontraktitën që ekzistonte midis ju denjve dhe kombeve. Përderisa me sakrificën e gjakut të tij e anulloi ligjin e urdhrave, i cili nga njëra anë jepte urdhëra imponuese, por nuk u jepte njerëzve hirin që t'i zbatojnë. Shën Joan Ungjillori dhe theologu do të na thot në Ungjillin e tij të shenjtë se ligji u dha përmes Mojsiut, por hiri dhe e vërteta erdhën përmes Isu Krishtit. Zoti anulloi ligjin që të bashkoi dy popujt, ju denjt dhe kombet, në një njeri të ri, të rilindur, në një popull të ri, popullin që do të linte. Në përmjet pakzimore së shenjt, popullin e vërtet dhe të zjedhur të Perëndis, në përmjet bashkimit të tyre me veten e ti, dhe kështu të sjell paqe midis tyre, paqe, unitet dhe dashuri. Kështu në përmjet vdekjes të ti mbi kryq, i pajtoj me Perëndin që të dy popujt, pasi më parë, me vdekin e ti, e vdiq armiqësin midis tyre. Dhe kur erdhi Zoti në tokë, këtë ardhje që pas pak ditësh do të kremtojmë dhe do të festojmë, predikoi mesazhin e gëzueshëm të paqes dhe të pajtimit për kombet që ishin larg Perëndis dhe për judenjt që ishin pran ti. Pra, erdhi Isu Krishti u kryqëzua, u varos dhe u ngjall në mënyrë të padrejt, dhuratat që burojnë nga sakrifica e ti mbi kryq shkuan kot, lutja e ti kryepirftërore, kur tha, Ati shenjt, ruaj në emrin tënd ata që më dhe që të jenë një si ne, përse nuk realizohet, dhe kjo përgjigje është e natyrshme. Perëndia nuk mundet të ndikoj brenda nesh pa dëshirën ton. Na dha lirin e vullnetit të shijojmë dhe të jetojmë dhe të vendosim. Krishtin brenda zemrëson. Atëherë, nëse të gjithë e bëjmë këtë, uniteti do të vi me një herë. Pra, ky është njëri fryt i sakrificës së Zotit, të me thënë se i pajtoi dhe i bashkoi midis tyre njerëzit. Atëherë, kur ju denjt dhe i dhujtarët i ndanin kontradikta, ndryshime dhe urejtje, por jo vetëm atëherë dhe sot dhe gjithmonë, Zoti është i vetmi i cili ka fuqi të bashkoj njerëzit dhe të zhduk kontradikta dhe armiqësit që i ndajnë. Mjafton që njerëzit të duan të besojnë me gjithë shpirtin e tyre dhe të ndjekin me pasoj. Atëherë, madje, realizohet bashkimi i tyre dhe zhduken të gjitha ndryshimet dhe armiqësit. Dashuria e panë e Perëndis na e mbyll gojën dhe na çarmatos nga ligësia jon, na udhëheq dhe na frymëzon që të falim njëri tjetrin, të jemi të dashur dhe të bashkuar me gjithë mangësit dhe dobësit tona që janë të natyrshme të kemi si njerëz të papërsosur që jemi. Por, që ky unitet të bëhet realitet, duhet që se cili prej nesh të lidhet ngushtë me Zotin, të jetoj si pas vullnetit të ti dhe të rilind shpirtërisht. Por, ekziston dhe një fryt tjetër i sakrificës së Zotit ton. Pjesëtar të shtëpisë së Perëndisë. Apostull Pavli vazhdon si vijon dhe na shfaqë. Në të gjitha këto pra, del përfundimi se ju të krishterët e kombeve nuk jeni më të huaj dhe banor të përkohshëm të mbretërisë së Perëndisë, por bashkë qytetar të shenjtorëve dhe pjesëtar të shtëpisë së Perëndisë. Dhe u ndërtuat si gur të gjallë mbi themelin e apostujve dhe të profetëve, ndërsa guri i qoshes, që mban dhe mbështet gjithë godinën e kishës, në të cilën bëjmë pjesë të gjithë, është vetë Isu Krishti. Në përmjet Isu Krishtit, e gjithë ndërtesa hyjnore e kishës
ruhet e bashkuar dhe e fort dhe shtohet në mënyrë që të bëhet tempulli i shenjtë si që do Zoti. Në përmjet bashkimit tuaj pra me atë, ju ndërtoheni të bashkuar me besimtarët e tjerë që të bëheni banes në të cilën do të banoj Perëndia me shpirtin e shenjtë. Ja pra dhe fryti tjetër i sakrificës së Zotit, afrimi ynë tek Perëndia në një nivel të tillë, sa që të mos jemi më të huaj dhe të largët për atë, por bijt e ti të dashur. Jemi pjesëtar të shtëpisë së Perëndis, i përkasim familjes së madhe dhe të shenjtë shpirtërore të bijve të ti, dhe kemi edhe të drejta për trashëgimin e ti. Të bashkuar me besimtarët e tjerë, të ndërtohemi shpirtërisht në mënyrë që të bëhemi që nga kjo tokë banes e Perëndis me shpirtin. Por le të vëmë re veçanërisht të vërtetën e madhe, se jemi pjesëtar të shtëpisë së Perëndis. Sepse nëse jemi pjesëtar të shtëpisë së Perëndis, nevojitet në çdo mënyrë të ruajmë vullnetin e Zotit. E kishte thënë Zoti ynë tek nxënësit e tij: "Jeni miqtë e mi dhe familjarët e mi, nëse zbatoni ato që unë ju porosis." Prandaj, duhet të kemi lidhje shumë të ngushta me kishën e tij të shenjtë. Kjo, a nuk është shtëpia e ti mbi tokë? Pra, sa më të ngushta të jenë lidhje tona me atë, me misteret e shenjta, me adhurimin e saj hyjnor në përgjithsi, sa më shumë të ushqehemi me fjalën hyjnore që ajo ofron, aq më shumë familiaritet dhe afrimitet tregohet se kemi me Perëndin. Dhe që tani jemi bashkëqytetar të shenjtorëve, sepse jemi pjesëtar organik dhe të ndërgjeshëm të kishës, e cila është shoqëri shenjtorësh. Me pagëzimin ton në emrin e Trinisë së Shenjtë, ne të huajt dhe të internuarit u bëm pjesëtar të shtëpisë së Perëndis. Jeta në këtë tokë e hodhi tej vetminë e mërgimit dhe hidhërimin e internimit. Fitoi familiaritetin me Perëndin dhe shoqërinë vëllazërore me shenjtorët që janë bijtë e dashur të Perëndis. A ekziston ndonjë nder dhe gëzim më i madh sesa t'i afrohemi Perëndis, të bëhemi miq dhe familjar të Perëndis? Por le të mos e keq kuptojmë familiaritetin. Familiariteti nuk e zhduk frikën e Perëndis dhe respektin, sepse familiariteti udhurohet vetëm atyre që treguan më parë frikë Perëndie dhe ruajtën ligjin hyjnor. Për shembull, profeti Ilia, meqense ruante me zell porositë e Perëndis, kishte më pas guximin që të kërkojë dhe të bëhen gjërat më të vështira, siç ishte të hap dhe të mbyll qiellin. Rjedhimisht, ruaj edhe ti së pari gjithë urdhërimet e Perëndis, dhe atëherë do të ndjesh familiaritetin e Perëndis, familiariteti në kuptimin e mirë. Familiaritet në kuptimin e mirë do të thotë ti afrohesh fronit të Perëndis, jo me arrogancën dhe paturpësin e një të huaj dhe të pakdhenduri, por me guximin dhe respektin e mikut dhe familjarit, si që afrohet fëmija atit të ti, të cilin e respekton dhe e do. Vëlezrit e mi të dashur më Krishtin, si bijtë të Perëndis le t'i lutemi me besim, me besnikëri le t'ja kushtojmë të gjitha shpresat tona. Ky është familiariteti i mirë dhe kështu do të kemi shpresë të shijojmë në jetën tjetër një familiaritet akoma më të madh. Atëherë, jo thjesht do t'a shikojmë dhe do t'i flasim Perëndis, por do të bashkohemi me atë për jetë. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti Berati, Vlorës dhe Kaninës, im Zoti Ignatin.